Kjo atmosferë magjishme është një mesazh i nisur mira vite më parë nga përardhësit tan, dhe që ka mbritur të mbijetoj deri në ditët e sotme, vetëm fal duarve të zonjave dhe vajzave që na kanë zbukuruar studion sot. Vetëm pak javë më parë, xhubleta, veshja tradicionale e grave të vetëm disa zonave në veri të Shqipërisë, është vlerësuar si pasuri e gjithë njerëzimit dhe si e tillë është marrë në mbrojtje nga UNESCO, që është Agjencia e Specializuar e Kombeve të Bashkuara për Edukim, Shkencë dhe Kulturë. Jo rastësisht, po e ndajmë këtë moment historik në hapësirën e ka një mesazh për ty, sepse në këtë rubrikë ne përjetojmë së bashku emocionet më sublime dhe pa diskutim që ky është një emocion kombëtar. Xhubleta nuk është thjesht një veshje tradicionale gruas shqiptare. Mbrojtja e saj nuk është vetëm mbrojtja e kulturës së një kombi, por edhe mbrojtja e historisë së tij. Jemi me ministrën e kulturës, zonjën Elva Margariti. Mirëshëndetje, Albi. Mirë se erdhe. Mirë se ju i gjetë. Si dhe zonjën Lena Linati, e cila për herë të parë e ka veshur xhubletën në ditën e saj të dasmës. Mirë se erdhët, mirë se erdhët. Zonja Lena, sa vjeç ke qenë kur e ke veshur xhubletën për herë të parë? Dhe xhubletën e kam veshur për të parë në herë 18 vjeç, kur jam martua. Ah. Fejuam 7 vjeç. U fejove 7 vjeç? 7 vjeç u fejua, martuam 18. Po çfarë thua? Pa kanë kohë atë. Mu fejo 3, mu martu 3. Nga cili vënd vini ju? Mu jam nga Pitrëshani, bajzë malësi mëllë. Të gjitha vajzat e ndërrojnë fustanin e nusëris. Ti qëfar emocioni ke ndjerë kur ke veshur xhubletën? Shumë e gëzume jam kanë. Ashtë ka një vesh, një simbol, jashtë zakonëshëm. Kjo është xhubleta me cilën je martuar? Ja, xhubleta, ja. Jo, nuk është kjo. Në ka lënë gjyshja, këtë i martu e jam. Të ka lënë gjyshja? Jam martu me xhublet motërës. Sa vjeçare është kjo xhubletë që ke veshur? Po sa vjeçare, gjyshës ja ka lënë nana, sa më zgjyshje, sa brenze ka i ka, po 200 vjet i ka, e. 200 vjet? Pa shku brez mas brezi, brez mas brezi, të ja lënë njëra tjetës xhubletë. Ju xhubletën si e vishnit, këshu me raste të veçanta, apo edhe jo, për ti? Jo, xhubletën më përpar në kanë mojtë të në punë veshën. Gjithë gratë? Po, po, të në punë kanë pa me xhubleta. Po ti kur ndalove së veshur i xhublet? Vete vesh, ja, të shkoj të në ruku hadin, se e këtu, një këtu largua. Kula martua ka moj tri au xhubletën vetëse. Masa ne, hoqë, së duren veshje tjetër e gjana. Ma e letë, se ishim në kooperativ, do shme punu. Nuk kena kënë të fort, asa të përfanesh. Jam një shumë e knashëm. Por ma e knashëm jam një, ja ditë që kam vesh për të parë në herë tash. Ti dita punosh vetë xhubletën? Yes. Nuk e punon do? Nuk e punoj kush, se shkun të detë plakat. Eee. Dhe nuk e punoj vetëm qalon mrapan, ato që ishin për parën, dhe shkun të jalon. Aje gjyshja ma la mua, u i kam thonë të është varëzë, mese, kush të dorë, xhubletën, du mja u lanë. Po ma lupi vajzë e djali që i kam në Angli. A, jo ta ka kërkuar? Nanë, ta ku i pjallin xhubletën ti, nanë, ta unë du me talon ty, sa është ti e pare lype. A, sa e bukur kjo. Po në vesh vajzën e xhubletë, kërë kam martua, bra, pa në shë e martua, është e bukur është. E bukur pa fundës. Kjo s'do të humin kur? Shpa, sheku, dhe... sheku ja kane, dhe të kalojnë sheku, dhe të kalojnë një histori shumë, ma dhe xhubleta s'ka me humë. Dhe për këtë jemi mbledhur sot, sepse është kujdesur dikush, që kjo tradit mos humë, zonja Elba. Xhubleta ishte shpalur më parë kryeve për e trashgjimis kulturore shqiptare. Por qëfar do me thënë një ka marja në nëmbrojtje nga UNESCO? Është pa tjetër një nga hapat më të rëndësishëm për ruajtjen e djebërjes e xhubletës. Edhe Lena vete tha, është teje të vështiri gjithë procesi dhe kemi shumë pak gra që të din të gjithë procesin e djebërjes edhe që të atrashëgojnë gjdo element të bërjes e xhubletës tek vajzët e tjera. Se nuk është thjesht ruajtja e xhubletës si një, po themi, koleksion muzeal. Ajo çfarë ne duam edhe për faktin pse e kemi quar në UNESCO është që të ruajmë djebërjen e xhubletës, mënyrën se si xhubleta bëhet. Kishë filluar të humbte? Pa tjetër, po. Ka filluar të humbas, është një numër shumë i vogël, gjithmonë ka, po themi, pikë pyetje, por në momentin që në u tha që mund kemi dy persona vetëm, dy gra të cilat ende din të bëjnë xhubletën në të gjithë elementet e saj,
Kjo na shtyu me shumë bindje, një punë që kishim filluar për ruajtjen e trashëgimisë tonë jo materiale, të dukurive, të zakoneve, të traditës, na bëri që Xhubletën ta vendosnim të parën në listë, edhe të kërkonim nga UNESCO që të na mbronte, që të na bashkohej, po themi, në mbrojtjen e djegbërisë së Xhubletës, dhe ka qenë një proces i gjatë i vështirë, por i suksesshëm. Xhubleta është e para që mbrohet nga UNESCO, nga trashëgimia jo materiale, prezantuar në këtë lloj mënyre. Ne kemi dhe izopolifonin, vite më parë. Kemi më tepër element që lidhen me trashëgimin materiale. Dim që të gjithë kemi Beratin, Gjirokastrën, Liçenin e Orit, pjesën shqiptare, e plot elementet tjerë që lidhen me të prekshmen. Kurse në këtë rast, procesi djegbërjes hyn në trashëgimin jo materiale. Është pa tjetër është një mirë njohje, do të thotë që në një farë mënyre e gjithë bota e një si një vlerë autentike, unikale të gjithë njerëzimit, tashmë jo vetëm të Shqipërisë, dhe faktin që e kemi futur në listën në rrezik, pra në mbrojtje në listën në rrezik, do të thotë që ka akoma më tepër alert që të bëhemi bashkë edhe me ekspertët e UNESCO-s për ta mbrojtur. Zakonisht ne kur themi Xhubleta kemi parasysh atë pjesën e poshtme, por në fakt unë mësova që Xhubleta nuk është vetëm ajo pjesa si ato dallgët e detit, por është e gjithë veshja. Është e gjithë veshja, çdo detaj mbushur plot e përplot me simbole, simbole mistike, simbole që na çojnë mbrapa në kohë, gjetje arkeologjike, ripropozojnë disa nga elementët të cilët i kemi në Xhublet. Ka plot, është një lloj kodi, është një lloj valzimi, ajo këmbana, këmbana e Xhubletës është ende një mister, se si gratë atëherë kishin arritur të përfytyronin një pjesë të vetme e punuar, më thënë po të marrë gjeta hapësh në një copë të vetme, është një kompozim, një figurë gjeometrike, që sot edhe stilistët e mdhenjë me kompjuter me siguri do t'a kenë të vështirë që t'a realizojnë. Unë do të kisha shumë dëshirë që zonjat që na kanë nderuar me ardhin e tyre sot, na sfigojnë dhe procesin e punës që bëhet dhe për këtë, nga shoqata Xhubleta e Alpeve, kemi zonjën Rita Shkurtaj. Fillimisht ne kemi përzgjedhjen e leshit, lëndën e parë me cilën punohet Xhubleta. Procesi i dytë është larja e leshit, siç e shihni, ngruaja që vjen nga ulqini, sepse ne kemi bërë edhe një shpërndarje ose një mbledhje nga të gjitha zonat ku ruhet dhe kultivohet Xhubleta, po bën procesin e larjes së leshit. Procesi tjetër ne kemi procesin e të shprishunit, që janë këto vajza këtu, kjo është procesi që e bën sa më një produkt sa më praktik për ta punuar dhe ndërkohë bëhet rishtas edhe përzgjedhja. Procesi tjetër mas shprishjes është procesi ilnurjes ose përpunimit në mënyrë të më të mëndafsht. Tu kemi dy malësore të cilat përpunojnë me gjypnerë dhe janë disa procese ndihmëse për punimin e Xhubletës. Proceset e tjera i kemi në vazhdimësi. Ndërkohë Rita do më falësh vetëm një sekond, sepse unë do doja që ti prezantoja zonjat me radhë me emër dhe se nga na kanë ardhur. Atëre, ju quheni? Lese Lazari. Dhe vini nga? Nga Ulqini. Nga Ulqini, mirë se na erdhe. Po ti si ke emrin? Elsa. Nga vjen ti Elsa? Nga Bajza. Nga Bajza. Po ti? Emanuela. Nga vjen? Nga Malësia. Nga Malësia. Po ti? Elizabeta. Po ju më duke në njësoj? I da binjake, tre binjake, kam edhe vlajnë. A, jeni dy binjake dhe keni dhe vlajnë binjaka tje. Po shkojmë atëri, tri njak pas kemi këtu. Po ju? Unë të quhem Shaqe Dushaj, vinë nga Tuzi. Nga Tuzi? Nga Tuzi. Mirë se na erdhët. Puna mbar? Alma, mbar paq, nga Shkodra. Nga Shkodra, një Shkodrane. A, ke Grisha, nga Kelmendi. Nga Kelmendi. Pastaj kemi dhe këto vajza të bukura. Serina Lache, nga Bajza. Nga Bajza. Gloria Qutaj, nga Malësia Modhe. Natalina, nga Malësia Modhe. Eva Qutaj, nga Malësia Modhe. Merita Lucaj, nga Trieshi i Malit të Zi. Aurora Popaj, nga Malësia Modhe. Dhe? Manuela Linadi, nga Malësia Modhe. Mirë se erdhët, mund të vazhdosh e dashurita. Vazhdojmë me procesin, por ndërkohë më lejo që të përshëndes dhe këtë të tretin e trinjakëve, si e ke emrin? Emanuel. Okej.
Mund të spigojmë dhe ndërkohë që ju spigoni procesin, unë dhe prezentoj. Atëherë, ne kemi edhe një proces që është ndërmjetëm, kemi procesin e ngjyrosjes. Ky është procesi që zakonisht për gjubletët përdoret ngjyra e zezë. Dhe me qenë se mungon zonja këtu, apo zotriu, no. Zakonisht, a ka bura që i kanë bërë njërë gjubletën, jo? Për përzjedhjen e lëndës e drurit dhe gjethit e frashnis, zakonisht merën burat. Atërë, unë jam Ardit Gjibrea nga Gjiro Kastra, bisha ka, vazhdojmë. Atërë, nga këtu kemi disa procese një herësh, kemi procesin e... E qëndisjes. Qëndisjes është kërë. Që e bërë zonja? Gjevahire Jakupi. Nga? Nga Ulqini. Bukur. Sa vjetë që ti? 12. Dhe ti ditë qëndisësh? Po. Bravo. Kusht e kam pësuar? Nëmë. Gjyshje e kam pësuar. Dërsa ju jeni? Elizabeta Dedaj, nga Ulqini me Prior dhe Përshkrelit. Mirë se erdhe. Po e dashuritam... Përveç këtyre proceseve që janë puna me gjilpër për qepjen e shkrollave, për qëndisjen e shkrollave të gjubletës, ne kemi edhe qepjen e ivave të gjubletës, por njëkohësisht edhe qepjen e materialit të spikot. Falë kësaj pune të imësishme, gjubleta merë formën e saj estetike dhe jep atë shkëlqimin që jep gruas në nënpejtkun e saj. Ju si këni emrin? Regina Dedaj. Vjen nga? Nga Ulqini, ndërsa prej ardhin e kam nga Shkreli. Mirë se erdhe. Kemi edhe një gocë të vogël. Po sa qef. Si e ke emrin ti? Besa Lucaj. Besa. Sa vjeç që ti, Besa? 7. Po ty të pëlqen të merresh me këto gjëra të bukura? Po. Ty të pëlqen xhubleta që ke veshur? Po. Mund ta shohim pak? Hajde pak me Xhoxhi Arditin ta shohim. Ja, një veshje e bukur e Besës. Ka po që faqen të gjerditi? Mua, pale vinderit. Vazhdojmë, Rita. Atëherë. Jemi këtu tani. Ju e keni emrin? Lutra Grishaj. Vini nga? Nga Kelmendi. Nga Kelmendi. Dhe çfarë procesi bëhet këtu? Këtu është procesi, ne kemi një proces para prak që është ëndja vekve, shtrimja peni të ligjve, që putën këtu janë list dhe përdoret peni lisht, vazhdimisht. Tani do të kaloj tek një proces tjetër që është shumë i rëndësishëm. Është ky. Atëherë ju e keni emrin? Angela Shkurtaj. Ej, unë sa do thoshja i ngjan Angelës balerinës tonë dhe ti the jam Angela. Okej, okay, vjen nga Malësia e Madhe. Nga Malësia e Madhe. Ndërsa ju e keni emrin? Sabina, vim nga Shkodra. Nga Shkodra. Dhe ky procesi është? Atëherë ky është procesi i prodhimit të fijes së spikut, e cila krijon këto ivat e xhubletës. Dhe janë, si thuash, ato fije, aq estetike, në formë katërore, kur prodhohet kjo fija në përmjet kësaj. Ndërkohë, më lejoni t'ju prezentoj dhe... Përshëndetje, Artan Shabani, pianistë ansamblit Shtetit. Artë Shermeta, përvojësuesi ansamblit Shtetit. Mirë se keni ardhur. Faleminderit. Por, më lejoni t'ju prezentoj dhe tre miqtë që mos thonë që nuk e erdhi Arditi, sigurisht që nuk e rova. Petre Cuka. Vini nga? Nga Thethi Shkodrës. Nga Thethi. Po kjo djalosh si ka emrin? Elizeo. Elizeo. Ju jeni? Gjetoli Nodi. Dhe ju jeni bashkëshorti zonjës Lena. Bashkëshorti i asaj plaksa të qikër. Ajo është gotë se re, që është kjo fjallë. Dhe ju? Luis Dushaj. Vini nga? Trabojini Tuz. Nga Tuzi. Po. Mirë se na keni ardhur të gjithë. Faleminderit. Kthehem tek zonja Elba. Erdhëm në këtë moment që xhubleta është në mbrojtjen e UNESCO-s. Tani e tuti, çfarë ndo? Kemi një pasuri që tashmë është një pasuri e gjithë njerëzimit. Dhe besoj se kjo lloj krenarie do na bëjë të gjithëve bashkë që të ndihmojmë këto gra që ta çojnë përpara këtë traditë. Por nga ana e UNESCO-s do të kemi dhe një ndihmë financiare, do të kemi dhe një grup ekspertësh, kemi një plan detajuar dhe ne do t'i përgjigjemi për këtë dy vjeçar, çuarën përpara të gjitha hapave për ruajtjen e xhubletës, ngritjen e punishteve të reja, ndihmën e gjetjes së materialeve të para dhe patjetër nuk është vetëm kjo detyrimi kryesor të cilin duhet çojmë përpara, për mua është shumë e rëndësishme që të kemi sa më shumë partner, sa më shumë donator shqiptar, sa më shumë komunitete, njerëz të thjeshtë për te institucioneve që të bëhen bashkë dhe të ndihmojnë këto gra dhe këto komunitete që fundja dhe të jetojnë me dijebërinë e xhubletës.
A kemi ne asetet të tjera kulturore për të shpëtuar, cili është misioni i radhës? Ne kemi, po, kemi përgatitur ndërkohë 4 dosje për dukurit jo materiale. Kemi dorëzuar tashmë dhe kcimin e tropojës, ashtu siç po përgatisim tani edhe këngën me lahut ose eposin e kreshnikëve me lahut. Ashtu siç po jemi duke përgatitur transhumancën, që është shtektimi i baktive, është dukuria e shtektimit të baktive dhe të barinjve që i ndjekin, që nuk është thjesht, po themi, një dukuri që lidhet me blegtorin, por dhe me të gjithë zakonet. Ashtu siç po përgatisim dhe besoj se në mars do të jetë gati, kjo është, po themi, skadenca që i kemi vendosur vetes, dhe marubin në listën e memorjes botërore. Ah, fantastike. Do më thënë, ajo që ne presim është ajo që ka më goditi në atë momentin e deklarimit të vetëm dy grave të cilat janë ato që din të bëjnë gjubletën sot, ashtu si që e kanë bërë para 200-300 vitesh. Që ne do të kemi më shumë gratë ashtu. Do më thënë, kjo nëzitje do të influencoj pa diskutim, shpresoj që... Besoj se po. Ne duam të ndimojmë që të ngrihen sa më shumë grupe të grave, të vajzave që të fitojnë të diebërje dhe pa tjetër për ne shumë e rëndësishme që vërtet t'i kaloj kufin të fizikisht. Ka një ndërgjegjësim nga koleksionistët, të cilët me shumë dashuri më thanë që brënda 24 orëve pas shpalljes gjubletës në listën e trashëgimisë botërore, çmimi ka filluar të ngrihet ndjeshëm. Sa kushton kemi një gjublet? Gjubleta sot shkon shumë shtrejt, për faktin se sot gjinën shumë pak. Koleksionistët sa e blejnë? Koleksionistët, ata që i kanë marrë me kohë, ata i kanë që deri në 8.000 euro. Po mirë, është dhe një mundësi, një mundësi edhe ekonomike. Përveç traditës, është dhe një mundësi ekonomike shumë e mirë. Publiku po diskuton, duan të blejnë nja 3-4 gjubleta, po e vërtet. Ne do të mbyllim në bukurim. Do të mbyllim në bukuri sepse do të kemi dhe një sfilat me gjubleta të cilat janë aqë të ralla dhe që për fat janë tash më mbrojtja UNESCO-s, fal ekipit me në kryezojnë Elva Margarit. Faleminderit juve. Leta ndjekim këtë sfilat së bashku dhe leta shiojmë këtë pasuri dhe këtë krenari kombëtare shqiptare.
Pa diskutim që kjo është një nga sfilatat më të bukura dhe më të rëndësishme që ka ndodhur në këtë studio në 15 vjet. Më lejoni të falenderoj në mënyrë të veçantë ministren e kulturës, zonjën Elva Margariti dhe zonjën Lena Linati. Faleminderit. Vjojmë me programin.